Ngjarja e zbuluar në spitalin onkologjik cilësohet si skandal që lidhet me politikat korruptive. Ish-ministri i Shëndetësisë Tritan Shehu u shpreh se shteti është aktori kryesor që stimulon të tilla ngjarje që ka të bëjë me kontrabandën e ilaçeve. Sistemi shënësor, farmaceutika, problemet medikamentoze janë një skandal i tërë i madh. Një skandal i tërë i madh i cili lidhet së pari me politikat korruptive, lidhet me politikat absurde. Unë e konsideroj pjesë të një skandali të madh të farmaceutikës shqiptare, ku aktori kryesor është shteti, i cili stimulon kontrabandën e medikamenteve, i cili stimulon dhe ka mbushur tregun me medikamente jo të sigurta, dhe pasaj duke krijuar mundësi, hapësira për të tilla veprime të cilat bien ndesh me çdo parim të etikës, të moralit. Për të kjo ngjarje bën që qytetarët të humbasin akoma më shumë besimin në sistemin shëndetësor, duke treguar sipas tij dështimin e premtimit për shërbim mjekësor falas. Unë mendoj se qytetarët kanë humbur besimin të shëndetësia që me prallat shëndetësi falas. Kjo është një element, një hallë në vazhdim e shkatrimit të sistemit shëndetësor shqiptar, por dhe të padyshim të humbjes besimit të qytetarëve ndaj sistemit shëndetësor shqiptar. Fatkeqësisht e tillë. Pas ngritjes së akuzës nga Prokuroria e Tiranës, në media janë bërë publike bisedat e mjekëve, të cilët përfitonin financiarisht prej të sëmurëve që vuanin nga kanceri.